Zgjerrja e lëvoreve të patateve zgjidh një nga problemet më të mëdha të femrave. Pas kalimit të 30-tave, femrat hasen në një nga problemet më të mëdha, siç janë thinjat. Në fakt, ky është një kusht I cili u ndodh të gjithave pavarësisht nga mosha. Dëshira e çdo femre do të ishte që ta menjanonin maksimum këtë kusht, me të paktën në fshirjen e thinjave të tyre. Megjithatë, ekzistojnë produkte të shumta komerciale që mund të mundësojnë fshehjen e thinjave. Ne do ju paraqesim një metodë natyrale dhe sipas Dr. Anthony Una, mjek në USA, thotë se ka rezultate efektive. Merrni 2 kokra patate, I lani mirë dhe I pastroni dhe I lani bashkë me lëkurë. Qëroni pataten dhe lëkurën e tyre e hidhni në një tenxhere së bashku me një gjysmë litri ujë. E lini të vlojë për disa minuta dhe me lëngun e krijuar shpëlani kokën të paktën 2 herë në javë. Kështu do të keni rezultate fantastike në largimin e thinjave dhe në përmirësimin e ngjyrës së flokut.